Instituti i Studimit të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit dhe Ambasada Hungareze në Tiranë kanë çelur ekspozitën Gulagu Europian, ndërsa në vijim një panel diskutoi jetën në vendet komuniste të lindjes gjatë luftës së ftohtë. A criminal enterprise. Nuk ka qenë një regjim politik, por një ndërmarrje kriminale. U përdorën institucionet politike për të ushtruar qëllimet e idetë e tyre kriminale. Në rastin e Shqipërisë, komunistët punuan në urdhrat e Kominternit dhe drejtues të Partisë Komuniste Shqiptare ishin dy jugosllav. It does not have any meaning. Ne bëjmë takime dhe ekspozita, por duket se nuk kanë asnjë kuptim nëse nuk reflektojmë për brezin e ri, si u tregohet e si u mësohet atyre e shkuara. Kemi të drejtë të jemi të zhgënjur nga ajo që po ndodh sot në Europë. Ekspozita tregon rrjetin e kampeve të stilit sovjetik të ndërtuar në Europën qendrore lindore pas luftës së dytë botërore.